Blinaja është një nga vendet atraktive për të vizituar në Kosovë. Si vend që është në mbrojtje të shtetit, bëhet kultivimi i kafshëve të egra. Por, Blinaja ka edhe diçka të veçantë brenda vetës. Kyre që akumulus është një nga bukurit e shumë ta që ka Blinaja, për edhe 30 enit e tjertë cilët shërbejnë për nevojat të kafshëve. Këta liqe janë të pasur edhe me peshi. E rezervati i gjuetis, Blinaja përfshin një hapsir prej 3.000 hektaresh e cila është në mbrojtje të veçant. Përgjegjër se të regojnë se mërmbatja e kësaj hapsire nuk është e letë. Kjo është një punë që nëse nuk e donë me vullnet, atëherë kje i dështu. Kjo donë të jeshtë statik edhe i paleveshëm edhe i qëndrushëm. Ka sfida, ka sakrifica. Në Blinaja, në 64 hektar me livadhe. Shala të regon se qka i bën të rëndësishme për kafshët këtu livadhe. E veçanta është kafshë anin vetin të sigurët. Ajo është veçanta. Mirë për shdo livadhe, në pjesë që janë gjatë hektar livadhe, janë të tila. Komë bëllushmonit pëllit për 4 onët, apo në 3 onët, në 2 onët. Si gjithëherë, e shëfë rëzikun e kalonë pëllit. Në këtë vend, kultivohen lojet të ndryshme të kafshëve të egra. Këtu nga mërëmi me kultivim të drerit, i cili është tri loje do mënë drerin e kemë, drerin e kush, drerin bri lopatar dhe drerin autokton apo kaprol kaprolus. Gjithashtu kemë edhe derin e eger. Këtu loje do kultivohen, kujdesmi për to, si për gjendin e ty në shëndetsore. Në Blinaj, 90% të si përfaqës janë pyjet sungishte. Pjesa tjetër janë pyje të larta, livadhe, kullota e sipërfaqe ujore.